Një aksident ka ndodhur gjatë mesnatës në aksin Lezhë-Laç në afërsi të fshatit Spiten. Në aksident janë përfshirë dy makina që siç duket edhe nga pamjet kanë pësuar dëmtime të mëdha. Nga burime në vendin e ngjarjes bën me dije se në njërin nga automjetet është gjetur i lënduar rënë një shtetas i huaj nga Franca. Ai është dërguar në spitalin e Lezhës për të marrë ndihmën e nevojshme mjekësore e më pas drejt spitalit të traumës në Tiranë, ndërsa në mjetin tjetër nuk është gjetur asnjë person. Por si që bëhet me dije nga policia, francezi 65 vjeçar nuk ka mundur t'i mbijetoj plagëve të marra nga aksidenti dhe ka ndërruar jetë në spitalin e traumës në krye qytet. Policia ka vijuar me pas punën për gjetje në shkaktarit të aksidentit që kishte braktisur më pas makinen. U bë mundur me pas arrestimi i ti dhe bëhet fjalë për një 23 vjeçar me emrin Samuel Qela, banuës në Fushkuqe. Ndërkohë, grupi hetimor po vjen punën për të zbardhur shkaqet e këtij aksidenti.